Ministri Brendshëm Sander Lesha ka komentuar nga pika kufitare e Hanit të Hotit informacionet se liçeni i Shkodrës është përdorur nga trafikantët për kalimin e lëndëve narkotike. Lesha i mohoi të ketë dieni në lidhje me sasinë e trafikuar, por garantoi se lufta kundër narkotikëve është prioritet. Unë nuk jam informuar për sasinë që ju përmendët, pra për sasinë e një tonë droge, unë nuk jam informuar. Nuk e kam këtë informacion dhe nuk mund të përgjigjem për diçka për cilën nuk jam informuar. Trafikimi i drogës është një prioritet i punës së policisë së shtetit. Ne nuk mund ta konsiderojmë ende të mbaruar luftën ndaj drogës, por di që kemi shkatërruar në mënyrë thelbësore gjithë rrjetet e kultivimit të saj, pra të kanabis në Shqipëri. Ministri Brendshëm u shpreh se për të gjitha rastet e konstatimit të kultivimit të lëndëve narkotike, do të jenë administratorët lokal ata që do të mbajnë përgjegjësi. Pas 15 qershorit çdo bim që gjen në territor shoqërohet edhe me përgjegjësi për autoritetet që kanë përgjegjësi për atë zonë, dhe kështu do ndodhi. Dhe ka ndodhur në mënyrë të vazhdueshme këtë ditë që të gjitha rastet e konstatimit të kultivimit të bimëve narkotike në territor janë shoqëruar dhe me penalitete të qarta për administratorët lokal, për punonjësit e policisë së shtetit që kanë përgjegjësi e të tjerë. Lesha i është përgjigjur edhe skeptikëve në lidhje me punën e bërë nga Frontex dhe Europol. Është e shpallur botërisht nga vetë Bashkimi Evropian, edhe nga ne, që ardhja e tyre në Shqipëri është shenjë besimi, shenjë e një hapi të rëndësishëm integrimit të Shqipërisë drejt strukturave të Bashkimit Evropian. Ne dje patëm mundësinë që pas Frontexit të hapim edhe zyrën e Europolit, si thuash të kompletojmë praninë evropiane në Shqipëri sa i përket institucioneve të sigurisë publike dhe të policisë. Deklaratat ministri Brendshëm Sander Leshaj i bëri gjatë inaugurimit të godinës së re të policisë kufitare në Hanin e Hotit.